Por sot kjo me që pra e dini njëni këta njerëzini asoj anës, sot realisht a ka diçka funksionale themi tek saj nisme, apo merret dikush me ta, apo ka qytetar që po shprehin interesim, çfarë do të qofshin ato? Ja, ja, nuk është vërejt, që thëmë drejtën, nuk është vërejt ndo një levizje. Nuk është vërejt ndo një levizje, kështu e ka në njërë verbalin njërëzi, dikush e ka mështet, dikush e ka kundrështu, qka jënë gjona normale këtu, sepse se cili ka bindjen dhe përcaktimin e vetë, e që i lejohet dhe i garantohet edhe me kushtetutën e vendit, nuk kemi po ndo një levizje, sa do që është tonë aty që kjo iniciativ do të vazhdoj e të shpëndohet dhe në për komuna tjera të Kosovës, për deri sa atë notë kishim prezent edhe njerë se kishin orë nga Podujeva edhe atë figura relativisht që kishin orë dhe aty kinë se ta mbështesin këtë iniciativë. Po, pra, u tha që do të vazhdojt, do të shtrijet gjithandej. Por... U tha që aktivitetin do të vazhdojmë edhe brenda, edhe presim bështetje të jashtë zakonshme edhe nga mërgata kur të kthehemi atje, sepse një pjesë e modhe e tyre, një pjesë prej atyre, tash po them organizator, sepse aty nuk ne u prezentu kur kush, ata nuk e kishin një platform, aty, ata nuk e kishin një komunikat. Kur por flesni nuk... ata, ata a dijen, pra, edhe pse i kemi po disa për dine. Dijen ato, i kemi bo tash me publike, me emre, me mbi emre, gjithë. Do të thot ata, më thonë drejten, dyqysh si të... Sa është numri tyre? Sa është numri tyre? Aty po flitet për një shtarë organizator. Nuk është 70. Pra po 70 organizator. Jo organizator, pjesë jo, mas. Por organizator, sa mund t'jen ata? Organizator, unë po i quj organizator, që ata që u paracitën para kamera aty, hajde le t'jen 6-7 veta. Mm-hmm. E jo më shumë. Ndërkohë, po ti sot një reagim e përmendet pak a shumë për atë kryetarit të komunës që u takua me përfaqësuesit e Bashkisë Islame. Këshillit Bashkisë Islame, po. Në Deçanë, u bë thirrje realisht ruhet toleranca, harmonia fetare në përgjithësi. Pa, unë mendoj se edhe feja duhet ta ketë këtë mesazh. E kemi pas dhe e kemi respektu gjithmonë, pavarësisht bindjeve, atë le të veproj se cili si pas dëshirës edhe qefit vetë, por nuk guxojmë ta prekim këtë temë, sepse do të na shpinte në një rrugë pa krye. Sidomos në kohën... Sidomos në kohën... Duhet të jenë shumë të kujdesshëm në këtë drejtim. Sidomos në basen edhe në kohën e të cilën është vendi. E thashë që nuk i duhet... Nuk i duhet, pra, si pas jush një tema të tila. Për mendimin tim, nuk i duhet në momentin cilin jemi. Sepse kjo është një diçka që mund të pres ditë më të mira, ata dhe do të mund të organizoheshin më mirë, të dalin më të akorduar, të dalin më të përgaditur, të dalin më një komunikat, në pika 1, pika 2, jo vetëm ashtu deklarime qastit. E përmendët më herët keni pasur edhe jo gjithashtu pra thirrje edhe nga media të Shqipërisë, a e pretet këtë reagim realisht aq të madh, dhe thatë më herët pra që